Grupi parlamentar i PD dhe LSI vendosën të mblidhen paralelisht në Shkodër në të njëjtin orar që po zhvilloi seanca plenare në Tiranë në orën 17. Arsye vendimit të opozitës lidhet me ngjarjet e fundit kriminale në kryeqendrën e Veriut. Në mbledhjen e cilësuar si të jashtëzakonshme, mungonte Monika Kryemadhi, LSI përfaqësuar nga kryetari i grupit parlamentar Petrit Vasili. Lideri i PD-s Lulzim Basha u shpreh se Shqipëria ndodhet në gjendje lufte, pasi po vriten biznesmen dhe po kërcënohen gazetar, referuar edhe rastit të sotëm të kërcënimit të gazetarit të Report TV në Fushkruj, Julian Shota. Kreu i PD-s gjithashtu denoncoi se në Shkodër në javët e fundit u rrëmbyen edhe dy fëmijë, por u liruan pasi grupet kriminale morën gjobën që kishin vendosur. Një lagje Shkodrës, një në 5 qytetet më të mëdha të Shqipërisë, nuk lëvizet dot lirisht. Si të jemi në gjendje lufte. Sepse kontrollin e kanë bandat, kontrollin e kanë kriminalët, dhe jo shteti. Shteti është në gjunjë para tyre. Raportohet se para një jave ka ndodhur dhe rrëmbimi dy fëmijëve, si pjesë e skemave mafioze, të cilët për fat të mirë nuk janë dëmtuar dhe janë rikthyer në gjirin e familjes, por vetëm pasi mafia dhe krimi organizuar kanë arritur qëllimet e tyre të gjobëdhënjes. Para disa ditësh, krimi organizuar goditi me breshri automatiku shtëpin u flinin fëmit e një gazetare investigative. Mbrëm, në vazhdimësit një ngjarje kriminale në Kurbin, u kërcënua një tjetër gazetar. Janë qëlluar biznesmen, janë rëmbyrë dhe zhdukur qytetar, janë vrarë të tjerë, si që ishte rasti para disa ditësh me Arjan Ferracakun, këtu në Shkodër. Situata është totalisht jashtë kontrollit. Por teksa Basha akuzonte qeverinë dhe ministrin e Brendshëm nga Shkodra, nuk u vend balla i kundërpërgjigje me shifrat e kriminalitetit në Shkodër në vitin 2010. Sipas ballës, në kohën kur Basha ishte ministër i Brendshëm, vetëm në Shkodër janë regjistruar 18 vrasje. Për sa i përket vrasjeve për cilat referohet Partia Demokratike, në vitin 2010 kur ministri i Brendshëm i Republikës Shqipërisë ishte kryetari aktual i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ato arritën dhe nivelin më të lartë, 18 vrasje, vetëm qarkun Shkodër gjatë vitit 2010, krahasuar sigurisht me një shifër 8 vrasje gjatë 8 mujorit janar-gusht 2018. Edhe gjatë vitit 2012 ka qenë po i numër i lartë, 18, dhe mesatarja ka qenë 15 vrasje në mandatin e dytë dhe të fundit të Partisë Demokratike, krahasuar me i numër 9 mesatarja gjatë mandatit tonë të parë. Në të njëjtën linjë ishte edhe ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili bëri dhe krahasimin me shifrat e kriminalitetit në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, që sipas tij janë disa herë më të larta. Gjithashtu Xhafaj u shpreh se në muajt shtator-tetor do të goditen grupet kriminale. Ne jemi të vendosur të shkojmë deri në fund këtyre ngjarjeve dhe shpresoj që shumë shpejt do të përgjigjen përpara ligjit si autorët, ekzekutorët e tyre, ashtu edhe nxitësit e këtyre ngjarjeve të rënda penale. Kjo për sa i përket përgjegjësisë sonë shtetërore dhe përgjegjësisë përballë qytetarëve të Shkodrës. Për sa i përket opozitës, kanë zgjedhur një kaos të gabuar, para se gjithashtu do duhej të jepnin llogari para qytetarëve të Shkodrës për sigurinë dhe rendin në periudhën që ata kanë drejtuar vendin. Pas mbledhjes në Shkodër, ka reaguar edhe kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, duke u shprehur se ky vendim për të mbledhur në Shkodër nuk duhet të kuptuar si bojkot parlamentar, por ishte një mbledhje për hartimin e një plani konkret veprimi kundër krimit. Opozita ka vendosur që marrëdhënia me parlamentet jetë e kushtëzuar, të ketë një qëndrim të papajtushëm dhe zero kompromis me një qeverisje të kriminalizuar, të gjitha faktet që cilët po demonstrohen në mënyrë të përditshme janë fakti që tregojnë përfshirjen, inkriminimin dhe kriminalizimin drejt për drejtit të kryeministrit të vendit, dhe secili prej tyre dhe secili kushdo nga që të lëviz nga ta provon gjithmonë më shumë përfshirjen dhe kriminalizimin e vetë kryeministrit, ndaj të papajtushmëri të plot, pa asnjë kujt.
dhe me çdo kusht, pra asnjë kompromis me këtë qeverisë, ne ka imponuar populli shqiptar në përgjithësi, por populli Shkodrës sot veçanti duke na vendosur praktikisht të detyrë, pasi jemi këtu pikërisht për të dhënë besimin që politika e mirë dhe politika korrekte dhe ndeshme qytetare ndodhet këtu. Frikacakët ndodhen në Tiranë.